nëse jemi serios për aktin, shakat mund t'i bëni në vend tjetër. Grupet e interesit, çunat që rrin Londër që punojnë shtëpi bari, gjynat shkretët atje, të vinë me eksperiencë, farën e kanë. Zgjidhën bënë e farë, se t'i thotë ministrisë që, ore, kjo është farë më mirë, të djapi kush jep rendiment më shumë, mënyra se si jepet rendimenti. O gjëma, u t'kam punët e mija, ore, unë, apo flasi për ashashin e, pse, unë për ashashin po flasi. Është serioze pra grupe se interesi. Nuk është serioze se kush janë grupe interesi, për qëllimin e ligjit janë parashikuar ashtu. Të lutem mos ndërprisni, unë nuk e ndërprerva asnjë nga ato asgjë. Nuk po ndërpres, thjesht po ju kujtoj rregulloren që në përputhje me rendin e ditës ti përmbahemi çështjes së rendit ditës. Tani humore për show nuk është ky vendi. Mirë, dakor, po e dytë grupet e interesit çunat e Londrës, Spanjës, pse ka nevojë ai ta ndihmosh ti Oert? E vazhdon vet Koreshi, e kupton shumë mirë çfarë po i themon. Tani e dyta. Shqipëria, më thënë, pavarësisht nuk ka një eksperiencë të madhe në fushën ligjore, më thënë, ne kemi mbush gjithë Europën për fushë ligjore, legalizur, është eksperiencë e parë. A do marrim pjesë në panajire për produktit të vendit për ta promovuar, sepse ne do të shesim jashtë dhe për tjetër, ka marrë mas për e klinjës kishte për marrim pjesë në për panajire. Sa lek do shpenzoj Shqipëria për ta promovuar këtë produkt cilësoj do prodhoj? E dyta, e treta, a do përfshihet, se thatë, me parcela mbi një hektar, me të hapsirat të hapura dhe të bulura, a do përfshihet në skemat e ZHBR-s, tani këto që kanë përfituar nga skemat e ZHBR-s, me marrin e 300 milione kusur lek, se me që ishte dhe ministra e bujqësisë firmtare këtu, a do përfitoj nga skemat e ZHBR-s, këta që do kultivojnë në shashin, se shveprim të rjelishme, tani, ata gjunafë. A do përfitoj nga skemat e marjes naftës për hektar? Marjet qik naftës dhe punojnë. Po ato 300 milionë si ata të grurit, a do ta përfitojnë se ata se përfitojnë, po ma se përfitojnë këta? A do fujtë të skemat, sepse ne duhet t'i letësojnë, se kjo është bendoj që për Shqiprinë nuk ka më mirë se sa tjetër. Po pjesa që më bënd për shtypje, edhe që duhet të di, ju thatë, do kapi në shkelje administrative. Po mirë, që lidhe ka penali, pasem, këti pasi fut burg të ata shashit me një gram, ne, se këne ki fut burg për një gram me 3.4 vjet, se a shashit ka 5-10, po këta që mund bëjnë e kile tepër, për shumë, që lonë, që gatrona, ti peshojnë, bëjnë kile tepër, që të bëjnë këta, që ju thatë administrativisht, do t'i dënojmë, do t'i të vazhdojmë t'i dënojmë administrativisht, pra, a i që e kapet me 3 gram, do ikim kokërt burgut, edhe të vete burgu Biqinit 3.4 vite, edhe ai që do bëjë një edhe kujtale kusur, do ketë në i gjobë administrative, do t'i heqin lishensën. Si do të regulojmë të pjesë? Ato fara që kapen, këto për shumë u kap, atin duka gjinë, apo ku diun të emeradë, të një unë mendoj që shteti, me që ka hyrë kse pune, ti sekuesto mos t'i djegise, me që në kërmos njërë, atin dhe ato, po, mira është që ti fusin përdorim. E mira është që t'i fusin përdorim, t'i marit, t'i keti projekt ligji, këtë dhe pik, që gjithë qa kapet, t'i shesin shteti se del kosto me lirë. E këmëtom s'kip se i adhe në i djekim ato tjera. Mendoj unë, edhe tjeta, minurë e transportit, si të bëhet, do t'i lem gomonet, se do t'i transport sigur që, po vritë njerëzit për këtë punë e transportit, sa jo e gritë koston. Si kene regullur pjesën e transportit këtyre, unë ka që kisha dhe falemderit, mendoj dhe gjykoj që më tepër është që për mendimin tim ky projekt ligj nuk do të kishte ardhur, mendoj unë, pa konsultuar edhe njëherë me grupet e interesit, çunat e Londrës, Spanjës e tjerë me radhë, të cilët sot mund të jenë në rangun ja ka kaluar agronomëve shqiptar, dhe mendoj dhe gjykoj që ne duhet konkurrojmë dinjësisht tani në Europë, nuk mund të vemi kështu me shash kotin e tani. Duhet vemi me shash. Faleminderit zoti Koresh. Kualitativ, faleminderit. Faleminderit. Zonja Manastirliu?